për të kundësh, për të kushtëzuar emrimin e Lyzim Bashës si kryeministër? Jo, nuk ka gjithë kusht tjetër përveç atij. Jo, nuk ka pasur asnjë kushtëzim. Ne kemi bërë çdo gjë në mënyrë shumë të sinqertë për zotin Basha në atë kohë, duke filluar që nga djegja mandateve, bojkoti zgjedhjeve të tjera gjëra, por zoti Basha ishte ai që kurrë nuk do bëhej kryeministër sepse ai vet edhe kur ari, ne thonim, kam thënë unë 7 herë me zot lart që do bëhet ky, ai thonte që kryeministër. Pra, mendoj që është e kaluara dhe nuk dua të rikthehem më fare asaj historie sepse për çdo gjë që ka kaluar dhe që nuk është pjesë e projekteve të ardhshme, të jo vetëm tonave, por të, edhe shoqërisë shqiptare, mendoj që insinuata mund të krijojmë sa të duam. U mendoj që sot është më e rëndësishme unifikimi dhe secili nga ne të tregoj forcën sot në fitoren e kandidatëve për kryetar bashkie, pra shumë e rëndësishme. Fitoria e kandidatëve, fitoria e këshillave bashkiak përsëri është shumë e rëndësishme, sepse janë shumë gjëra se ti deri sot në këto 4 vite ju ke dhënë shansin dhe mundësinë për të mos pasur asnjë llogari dhënje. Pra, po themi që ti këshillat bashkiak ti kesh monopartiak. Një ngjyrë nuk ka funksionuar. Përveç se nuk i ka mbledhur njëri fare dhe as ka vendime, po janë vetëm thjesht të zbardhura. Ajo që mendoj unë, ja ta mbaroj fakt, ajo që mendoj unë është shumë e rëndësishme për të gjithë ne. Aty që thot Lenci, që është një provë generale, që edhe unë vazhdoj ta them për të treguar shëmbullin se si funksionojnë partit në një farë mënyre, me demokracitë të tyre të brëndshme, por nga ana tjetër edhe me strukturimin, koordinimin dhe po themi koagulimin që thot Lenci të votës, pra pikësjen e votës, unifikimin e votës dhe koordinimin për ta çuar votën drejt kutisë votimit. Cila është garancia që Berisha nuk do të veprojë njësoj si Basha? Pra ku ndryshojnë këta të dy? Ka ju se duket keni shumë besim te Berisha. Ka dy gjëra, ka dy gjëra. Po jo, ka dy gjëra. Shprehni zgjënjimin. Jo, ka dy gjëra. Pse? Sepse janë dy gjëra të ndryshme. Basha na largoi nga institucionet dhe ti nuk kishe mekanizmin kontrollues. Dhe kjo është arsyeja që Basha, të flasim atë, LSI-ja ishte me 20 deputet në parlament. Dhe e nxirte jashtë loje për shkak edhe të opozitarizmit. Nuk do të kalon faktin minimumi, do kalon ndryshimin e kushteve. Jo, për shkak të opozitarizmit të fortë që bënte LSI-ja, pavarësisht po themi numrave që kishte, aq me 3 veta, me 4 veta, me çizmën e Monikës, po çizma e Monikës mori vëmendjen dhe ngjalli një lloj po themi përgjegjshmërie të ose një lloj se ku një njerëz të godet me çizmën nuk bën marrveshje më me ty. Pra ngriti kufirin Monika Kryemadhi të marrveshjes me Edi Ramën, pra s'ka marrveshje më me Edi Ramën. Ndërsa Lul Basha për të larguar dhe për të prishur këtë lloj, po themi, mungese komoditetit të Ramës, atëre mori një vendim që edhe ne nuk mund të themu që nuk e ndoqa, do ta digja vetëm unë mandatin, por pastaj është ajo që njerëzit kapen emocionalisht. Mori një vendim që e largoi dhe normalisht ti duke qenë jashtë çdo situate, po themi, legitimiteti, duke qenë jashtë institucioneve, e kishe të pamundur që ti të ishe, po themi, t'i bëje blok vendimeve të palishme të Lulzim Bashës. Se ti, përderse e ke nga pushteti vendor, i ke nga parlamenti, që do që të bënd të Lulzim Basha, doje s'doje, ti nuk ofroje do të më, nuk ishe pjesë e lojës. Ju e në gjithër që ishte vendimi Bashës dhe jo i koordinuar me Berishën lënia mandateve, se këtu është dyshimi, ja? Unë... Qofse ajo parti është drejtuar në dualizëm. I vetë njëri që përfitoj nga djegja mandateve në këtë histori që fitoj financiarisht, ka qenë Lulzim Basha. Të gjithë faktorët e tjerë politikë kanë humbur. Berisha humbi politikisht në aspektin sepse sot po të shikosh ke një njerëz të sulmuar në mënyrën më të pabesë dhe më të padrejtë nga Lulzim Basha dhe nga gjitha institucionet e tjera dhe ndërkohë ke përsëri presidentin e Republikës të asaj kohe Ilir Metan, të cilin Lulzim Basha e vendosi disa herë përballë vendimeve ekstreme, siç ishte rasti edhe me Komisionin e Venecias, edhe për gjykatën kushtetuese etj. Pra, këto shërbime, që i bënim, e bën Lulzim Bashën një kukull që Edi Rama e përdorte, si ti donte, sepse dhe vetë mjafton të shikosh edhe raportet financiare, do shikosh që përfitimet e ti ishen shumë të mëdha. Nërsa sot, Berisha nuk është në këto kushte, pëse, sepse ti sot je pjesë e institucioneve, pra, me 4 deputet, vërtet, nga 94 deputet, po je pjesë e institucionit, pra, të parlamentit. Do, je kthehesh këshillave bashkiak, je rikthehesh bashkive, pra, nuk ka më që çado, pra, nuk të imponohet më ty, jo vetëm Sali Berisha dhe Partia Demokratike, por as ne nuk ju imponohemi dot atyre. Pra, ne kemi krijuar një lloj, po themi,
riinstitucionalizim të opozitarizmit. Për shkak të, a është e vështirë? Po, shumë e vështirë se ne do t'i paguajmë faturat e bojkotit zgjedhjeve. Okay. Si është e vështirë? Është e vështirë se largimi jon nga institucionet ka detyruar që Rama të uzurpojë gjitha pushtetet dhe njerëzit largohen nga Shqipëria për shkak mungesës së shpresës. Si ka që e keni kuptuar gabimin zonja Kryeminist? Po është një, shiko, njerëzit po nuk e kuptuan gabimin, do vazhdojnë ta bëjnë prap. Kështu që më mirë ta kuptojmë, që të mos ta bëjmë më. Pak në asnjë opozitar që ti shkonte ndërmend të bojkotonte zgjedhjet. Kështu që ky është elementi. Po ishte Lulzim Basha mos u çudit se do mund të thonte që do të bojkotoj prapë. Lorenz, jo, duhet të bëj një pyetje tjetër. Dhe po shikosh, se kanë një ka mekanizma të institucioneve të caktuara që kanë feeling të fshehet me Lulzim Bashën që kërkojnë të destabilizojnë opinionin publik të opozitës dhe për të bërë lojën e Edi Ramës që domethënë më bëni çfarë doni ju, se ne kështu, ne ashtu, ne kemi mbyllë këto punë, ne do t'i vjedhim, ne do t'i bëjmë, ne do t'i blejmë. Domethënë panikun që duan të përhapin. Kështu që nuk është akoma nuk është zhdukur. Akoma nuk është zhdukur fara ai. Na jepni këtë garanci zonë Krymalli që nuk 15 maj do ankoheni. Ja po ju them, përdorimi i administratës publike është keli ligji. Ti po të kesh shtet, një, përdorimi i, a e patë djalin e ati kandidatit Parti Socialiste që kishte marrë pakot e rezervave të shtetit dhe shpërndante për vota. Këtu këj kandidati duhet shkarkuar po të kesh shtet, po këtu s'ka shtet. Po të shikosh, sot, mjafton, vetëm mjafton të shikosh se qarë ndodh me Policinë Bashkiake Tiranës, qarë ndodh me Drejtoritë e Tiranës, se si ushtrojt presjoni, ndaj socialistëve, jo ndaj opozitës, ndaj socialistëve vetë për t'u marrë votën në mënyrë të dhunshme, tregon haptas se si shkelet ligji për kodin zgjedhor. Po pavarësisht kësaj. Tani, të gjitha këto kanë zonë Kryemalli. Problemi është që opozita nuk arrin të i kaloj rezervuarin e opozitës. Denis, më duhet të sekond. Pra ju tek shtresa gri këtë vështirësi keni. Jo se futet te shtresa gri, sa do të bëj pala tjetër? Nuk ka garë. Ke shtresa gri, ajo është puna opozitës për të kaluar. Dhe ke shtresa gri është shpresa që ngjall opozita. Unë po marr një rast për shkakun. Marim çështjen e transportit falas në Bashkinë e Tiranës. Mos e prekte se kemi një sondazh që e publikojmë sot. Unë e di sondazhet e juaja si janë, kështu që sondazhet kanë dalë gjithmonë të saktë. Dëgjojm fal, nuk po them unë që sondazhet e juaja janë të manipuluara. Lexuesi kryesor, jo, sondazh i bën nga institucioni Piepoli italian. Jo, thashë kishin sondazh të fal, sepse lexuesit e faqes tuaj në sondazh për ishtë të vërtetës janë të majtë. Po, nuk është i besueshëm në këtë drejtim. Ja, po do ta them transportin falas tash, s'munda. Pse them për transportin falas? Për shkakun pati një efekt. Pse? Të paktën për 200.000 familje në Tiranë, sepse e din shumë mirë se çfarë ndodh me transportin urban në Tiranë, për shkak të çmimeve të larta dhe çdo familje e shikon një ndihmës, është të paktën një rrog në një familje në një familje të varfër, të cilët mund të jenë 3 apo 4 veta të punësuar me rroga minimale që e kanë abonent 30.000 lekë sa është vlera, domethënë sa u shkon. Që është një gjë e prekshme dhe nga analiza tjetër financiare, ti thua ku do i gjesh parat? Po janë parat shumë thjeshta, parat e inceneratorëve, të cilat për të njëjtën gjë që ka bërë Bashkia e Tiranës me 0 lek, sot paguën ti minimumi 10-11 milion euro. 13 e ka pas për këtë vit, që do paguaj për 2023-in. Ndërkohë që ti këto para i hedh përsëri, është pra në një farë mënyrë, në koncept është një rritje page që shkon ke familjet. Pa llogarit pastaj efekte që mund të ketë të tjera, që nëse do rritet cilësia e transportit të tjera, mund të jetë edhe shumë të tjerë që nuk përdorin më makinat, por do përdorin transportin falas. A e kishte efektin? Po e kishte sepse u pëlqye e para. E dyta dhe njerëzit e absorbuan, e kuptuan që është e domosdoshme. Duhet punë tjetër tani për zonën gri, po patjetër duhet. Zona gri kush është? Zona gri është stresa mesme. Pra janë ata që janë me të ardhurën mbi 100.000 lekë në muaj. Ata po thuaj se çdo palë zgjedhje gjithnjë më pak shkojnë në votim. Ata un kam pasur shumë takime këto kohë të fundit me këtë pjesë dhe kjo faktikisht është sfida e kandidatëve të kryetarëve të bashkisë. 1.5 milionë janë të gjitha zgjedhjet në Shqipëri aq nuk lëvizin. Aq kanë, po të pjesa tjetër është emigracion. Pjesa tjetër është ose shkon me pushime ose vjen duke biles mund të vi. Po flas për ata të emigracionit, po flas për ata që janë. Mund të vi duke u reduktuar sepse kanë ikur dhe shumë. Pjesa gri ka një rëndësi, se mendoj unë, pjesa gri kërkon shpresë. Pjesa gri që nuk shkon të voton nuk do të thotë se është për krahas qeverisë. Është kundra qeverisë, pra nuk është dakord. Por nuk vjen tek ju. Por do të shikoj një dritë jeshile tek opozitarizmi. Pra do të shikoj ose ti nuk më shet voton. Po. Sepse edhe kjo është shumë e rëndësishme, një nga problemet që kemi pas në 2021-shin që na dilte ishte mungesa e besimit që nuk do të shitesh te vota. Nuk do shitesh te pushteti dhe. Ne këtë kemi ditë vet. Unë kam ditë vet që ke pjesa e që ku ndodhi teatri. Që në 2020-ën ke teatër, bile gjithë talleshin me fotografinë time se me sa neveri e kam parë, sepse
ne na masakruan, na lan trenet atje dhe në fund ai kishte bërë dillin se 3 ditë dorinte thjesht sa për të bërë shohun politike dhe pastaj pazari ishte mbyllur që të shëmbë teatrin. Po më thua që nuk dini gjë se ç'do ndodhte me teatrin? Unë un kam besuar vërtet që nuk do shëmbë teatrin. Sinqerisht. Dhe Basha e Basha bëri dillin me Ramën. Unë ju pas ka dënyer më shumë se një herë zoti Basha. Dhe bie që përgjithësia është juaja. Dy herë nuk quhet. Jo, ka një problem këtë çështje e gënjimit. Nuk mendoja që teatri, Alianca për teatrin, do talentet çdo gjë në dorë të Lulzim Bashës. Nuk e kam menduar kur. Megjithatë, edhe ata po të shikosh, u përçan në 3-4 grupe, në mënyra nga më të ndryshmet, e nisën me 200 veta, ca morën shtëpia, ca morën projekte, ca dolën televizor, ca kështu. Pra, do të thonë, ti dhe sot po ta shikosh metodologjinë që për shkakun për mua gjë më të shumtuar nuk ka, më turp, nuk ka për artistët, që ti përdorësh në mënyrën më, do të thonë, në çdo vend të botës janë politikanët që ju luten artistëve për donacione. Pra, artistët në çdo vend të botës janë ata që zgjedhin kë politikanën, ndërsa vetëm në Shqipëri ne shikojmë artistë të cilët pështirosen sepse presin për të marrë projekti 10 milion lekë në Erion Velia vetëm që të bëjë fotografi me shpërnda pilafe dhe paça. Kupton? Sa e shumtuar, pra këtu artisti që prodhon art, kulturë, pasuron shpirtin dhe në fund e ka varfëruar kaq shumë shoqëria, pra nëse ti ke një artist të varfër sot, është për shkak se të ka varfëruar sistemi. Okej, okay, shkojmë publicitet Lorenz dhe pastaj rikthehemi meqense kemi ende argumente për trajtuar. Pas pak.